Po ishim duke diskutuar për veshjet e Halloweenit. Dhe Aryla shoh vetëm si e veshur ti. Unë nuk përgjigjem. Çfarë veshje sot për Halloween? Unë jam veshur si i dashur i radhës së Dua Lipës. Kurse unë përgjigja, wow. Aha, surprizë. Unë si u përgjigja Arion? Ti je veshur si një shtrik e cila është veshur si Ariola. Jo, s'u përgjigja kështu. U përgjigja, thash, ndonjëherë u vesha kështu për të dhënë mesazhin që ndonjëherë një si qesh Lili. Ndonjëherë mesazhi ishte që njerëzit e frikshëm mund të kenë fytyra të bukura. Eksakt. Dhe vetë deklarohesh e bukur. A, mendova se kishe për mua.